Kemi përballje që vendos shumë nesër me Ballçin Orikun. Po, jemi përgatitur edhe du ta fitojmë atë ndeshje patjetër dhe do ta fitojmë. Se vetë çunat janë shumë mobilizuar, janë shumë të përkushtuar, kanë punuar gjatë javës, kanë punuar gjatë gjithë kohës, kemi një ekip të mirë. Orikumi këtë vit ka ekip si asnjë tjetër. Është një grup që luan prej vitesh, janë të motivuar, kanë dëshirë të fitojnë, janë të uritur domethënë dhe them që do ja dalëm. Sa do të thotë për rezultatin e teshëm të Orikumit ndeshja nesër? Po, ne kemi edhe ndeshje tjetër me Sarandën. Rëndësi ka që jemi në krye të grupit, do të vazhdojmë të ruajmë atë, kjo ka rëndësi për ne. Edhe kjo është një hap më i sigurt, fitoja nesër është akoma një hap më i sigurt drejt arritjes së objektivit. Një thirrje për nesër për sportistët? Po, thirrja është që është një kohë e bukur, mbas një kohe në dimër, duhet të vinë na mbështesin për këtë ndeshje futbolli, një ndeshje e luftuar, se edhe Ballçi B ka një ekip të mirë, se ka lojtarë nga superiorja, pra edhe me histori në futboll. Edhe kështu që do të ndeshje shumë e bukur, ju ftoj të na mbështesni, të shkoni gjithë bukur. Faleminderit. Faleminderit dhe juve.